Ne takohemi në rubrikën Opinion, në linjë të drejtë për drejtë kam zotin mentor Nazarko. Zotin Nazarko, përshëndetje. Përshëndetje. Janë rindezur edhe njëherë polemikat për çështjen e detit pas deklaratave në parlamentin grek, ndërkohë që qëndrimi nga pala shqiptare është që në bazë të ligjit ndërkombëtar, në bazë konventave ndërkombëtare, çdo vend ka mundësinë ta deklarojë zgjerimin me 12 milje të kufirit të ti detar. Çfarë do thot kjo, pse u rikthyen këto polemika me këtë deklarat të Greqisë dhe pyetja tjetër brenda kësaj, pse ne nuk kemi ende këtë marrëveshje detare me Greqinë? Pikë së pari është konteksti ndërkombëtar, ballkanik apo dhe global që e ndez më shumë polemikën e brendshme në Shqipëri. Konflikti greko-turk për tashmë quhetur mesdhëu lindor për delimitimin e shelfit kontinental apo punimeve apo kërkimeve në atë zonë. Ky është argumenti i parë. Argumenti i dytë është që, siç e thatë ju, marrëveshja midis Shqipërisë dhe Greqisë për delimitimin e shelfit kontinental dhe zonës ekonomike ekskluzive nuk ka përfunduar. Greqia ka hedhur një hap, po e quajmë pozitiv, përpara kur ka pranuar që ta rishikojë marrëveshjen që e hodhi poshtë gjykata kushtetuese. Mirë po, nuk kemi ende një marrëveshje dhe ky është argumenti i dytë. Argumenti i tretë, pse nuk e kemi ne ende këtë marrëveshje kur u duk sikur ishim shumë afër saj në kohën e bisedimeve Bushati Kocias? A ka aktorë të tjerë jashtë Tiranës dhe Athinës që ndikojnë në mosarritjen e kësaj marrëveshje? Është krejtë qartë që kjo marrëveshje nuk është thjesht dhe vetëm interes i dy shteteve, por ka përfaqëson edhe interes rajonal apo dhe interes global. Dhe siç thoni dhe ju, me të drejtë, janë pikërisht këto interesa që supozoj që ndikojnë në mosarritjen e shpejtë saj. Por natyrisht ka edhe një kontekst të brendshëm, mendoj, që gjithashtu e defavorizon. Për shkak të insistimit të presidentit për të patur një grup negociator sa më të balancuar, i cili të përfaqësonte në një kuptim edhe interesat e tij, dhe më thënë, po themi zërin e tij në atë grup negociator, kemi, me sa duket, një mungesë harmonie, duhet kemi, supozoj, një mungesë harmonie brenda këtij grupi. Natyrisht, unë mund të kem observimet e mia, të cilën nuk jam prej specialistit, duhet të jem realist në këtë, për atë, për cilësinë e grupit, për nevojën e përfshirjes në këtë grup edhe të zërave të tjerë, por mendoj që gjithë të argumenta që përmendëm, konteksti ndërkombëtar, acerimi i konfliktit greko-turk, konteksti rajonal, nevoja e Greqisë që nëpërmjet përmbylljes marrëveshje me fqinjtë të tjerë të ndikojë te ky konflikt, ta përforcojë pozitën e vet, po themi, nëse më lejohet që pa problem. A ky kontekst, domethënë, është ai që e ka vështirësuar situatën. Natyrisht është dhe kompleksi fajit që disa aktorë politikë në Shqipëri që kanë negociuar marrëveshjen e vjetër, përpiqen që ta, si thua, ta marrin topin e fajit dhe t'ia hedhin kësaj pale që sot është në pushtet dhe që po ka arritur minimalisht që të rishikoj marrëveshjen e vjetër. Në qoftë se do të arsyetohen terma neutral, Greqia ishte brenda drejtës vetë që të insistonte në respektimin e marrëveshjes vjetër. Pavarësisht se institucione juridike, kushtetuese të Shqipërisë, siç ishte gjykata kushtetuese, hodhën poshtë atë. Ka një parim në drejtën në drejtën ndërkombëtare pakta sunt servanda. Do të thonë, pakti që u negocua me Shqipërinë në një kuptim ishte pakt i cili u negocua nga një palë që kishte pothuajse atribute për të negocuar. Natyrisht nuk kishte plot fuqinë e presidentit, por dhe për fat mirë ajo marrëveshje u hot në koshin e po themi në koshin e historisë, por ama fakti është që këta aktorë, ose saqërisht zoti Berisha, është interesant, zoti Berisha është më i përfshirë, është më i zëshëm këtë për të hequr atë barrën e përgjegjësisë historike për marrëveshjet pa drejtë se ajo e 2009-s, ndërkohë që zoti Basha është më i heshtur, pra edhe ata e alimentojnë apo ushqejnë mik të brendshme që është Shqipëria.
Megjithatë, zoti Nazaro, parësisht si ndodhi dhe çfarë? Kjo marrëveshje u bën 2009-ën, u hodh poshtë në 2010-ën. Kjo ka ndodhur 10 vjet më parë, ka 10 vjet që ne nuk kemi një marrëveshje të re me Greqinë, ndërkohë që parlamenti grek miratoi marrëveshje dje me Egjiptin dhe me Italinë. Domethënë, nuk e di, vetëm ne dhe Turqia që s'kemi marrëveshje detare me Greqinë. Shiko, unë nuk e mohoj atë që Shqipëria e sotme ndërkombëtarisht është më e fuqishme se sa Shqipëria e 2009-s. Dhe në këtë kuptim i ka më shumë argumenta, ka më shumë karta në dorë për të negociuar një marrëveshje sa më të drejtë nga ana për veten e vet. Pra, fuqia ndërkombëtare, përkatësia tashmë në NATO, marrëdhëniet e shkëlqyera që ka me Turqinë, pse jo, edhe ato ndikojnë, e bëjnë që pozita negociale e Shqipërisë për kundrejt Greqisë të jetë më e fortë. Më mirë, po bashkë për këtë marrëveshje bëhet akoma më e vështirë. Në qoftë se do t'i referohemi qasjes që ka patur Shqipëria më parë, kur u ecë deri diku përpara me këtë negociata, kur ishte ministri i jashtëm zoti Pushati, u zgjodh qasja e trajtimit në një shport të gjithë problematikës historike dhe moderne të marrëdhënieve midis dy vendeve. Pra, përfshirja në një po themi në një thes apo në një shport, përdore termin shport, qoftë çështjes ligjit luftës, qoftë çështja e pronave të shqiptarëve në Greqi, qoftë çështja e marrëveshjes detit dhe pastaj në problematikën moderne, çështja e pensioneve apo çështje të tjera, çështje varrezave greke. Unë kam përshtypjen që ajo qasje nuk ishte shumë e drejtë, ndonse si thua ambicie, si aspirat, ishte plotësisht e drejtë, sepse ti thua që me një fqinjë kaq të rëndësishme historik, nisur nga fakti që Partia Socialiste kur erdhi në pushtet tash zero problem me fqinjën, mund të tentojë që të zgjidhje. E vërteta është, do duhet që ta pranojmë gjithashtu që në këto 20 vjetët e fundit, në dijenin time, unë e mbaj vete si lloj ekspertit marrëdhënieve shqiptaro-greke, qeveria e më pashme, e Sirizës, ka qenë qeveria më e mirë me cilën mund bëj një marrëveshje e mirë. Marrëveshjet janë funksion i kohës, janë funksion i palës që ke përballë, i kontekstit. Dhe ajo qeveria ku ishte ministri i jashtëm zoti Kocias, e Sirizës, pra e të majtës, ishte një qeveri e cila kishte maksimumin e disponibilitetit, supozoj, për të qenë hapur, për të zgjidhur atë problematikë që tham, që u përkufizua brenda ashtu quajtur shport. Mirë po, zhvillimet tona të brendshme, demonstrata, mungesa e unitetit, president, kryeministër, gjithë të tjerë të vështirësuan përfundimin e kësaj marrëveshje. Nuk do doja që të hapeshim te tema tjetër, siç është tema e ligjit luftës, për të cilën gjithashtu pala greke ngjante e qeverisë së Sirizës, të kryeministrit Tsipras kishte disponibilitetin më të madh për ta trajtuar atë. Nuk kam ndonjë informacione që të mbroj të mbroj tezën se me kryeministin aktual, konservator, Mitsotakis, djalin e ish kryeministit dikushëm, të kemi vështirësi. Di, po këto janë informacione, dhe më thënë, perceptione, mediatike që Rama ka marrëdhënie të mira me të, por dyshoj që jashtë greke është çliruar nga ato konceptet të cilat e shohin Shqipërinë si një vend do të jetë në ndikimin grek në planin ekonomik dhe një e djatë greke e cila nuk ka hequr dorë nga agenda vjetër historike, fetare, etj. Të gjitha këto e bëjnë vështirë, po ashtu dhe arritën një marrëveshje për çështjen e detit. Mbajmë parasysh këtu dhe këtë gjë që cilën me siguri do të dëgjoj nga unë, fakti që marrëdhënia që ka zoti Rama me kryeministin Erdogan është një marrëdhënie e cila i ndikon duam këtë marrëveshje. Në një kuptim, mund të kemi gjithë vërejtjet e nevojshme për cilësinë e demokracisë në Turqi, apo për shkallën e kujtimit të njerëzve dhe drejtat njerëzit në këtë vend, por marrëdhënia me Turqinë është një marrëdhënie që e ka forcuar pozitën negociale të Shqipërisë. E ka arritur atë ndërkombëtarisht, jo thjesht dhe vetëm
përkundrejt një fqinjit të mosdoshëm si Greqia, ku jetojnë 1 milion shqiptarë, por edhe një rrafshëm më të gjerë ndërkombëtar. Kështu që nuk e kemi këtë marrëveshje, kemi polemika të rreth saj, pra po flasim me sikur, kur marrëveshja nuk ekziston, po tundim gogolin e 12 milja në kohë kur 12 milja në kuptor reciprocitet të plot. Frika ime, nëse mund të themi gjë, frika ime prej një lloj eksperti modest, është ndoshta që në marrëveshja italo-greke, njohja e, po themi, disa privilegjeve për dy shtetëvegjël, Erikusa do të noi, ndoshta ajo mund ta komplikoj pak pozitën e Shqipërisë në negociatën me Greqinë, sa i takon, po themi, qoftë detit territorial, qoftë zonës ekonomike ekskluzive. Ndërkohë që parimi 12 milionë është një abuzim gjigant, i cili përdoret duke shfrytzuar ignorancën e përgjithshme popullore, që nuk e di që 12 milionë në kuptor reciprocitet, qoftë Greqia merr 12, atëherë merr dhe Shqipëria 12, që një parim që ka shpallur që në vitin 1990. Ok, po, varet nga ku nis matja, se kjo është tema debatit, apo jo? Jo, jo, ikoni, dhe më thonë, ne 121 i konventës së Montego Bay i njef edhe ishu dhe, sa do të vegjel, i njef, po themi, privilegjet të caktuara. Pa. Palet pastaj, palet negociale, palet vendosin që ti ponderojnë ose ti peshojnë privilegjet që u jepe këtyre ishujve në raport me tokën kontinentale, pra në rast konkret me bregdetin shqiptar. Unë kam dëgjuar një version marrëveshje si pas të cilës deti, si përfaqja e detit që do t'i jepe Shqipërisë si zonë ekonomike ekskluzive, në raport me Greqinë do të ishte raporti 54-46%. Dhe që sipas jurisprudencës së gjykatës së detrave, më duket kështu quhet ajo, çdo lloj marrëveshje e cila në një rast të ngjashëm e kalon balancën tek vendi që ka tokë kontinentale është marrëveshje mirë. Po kjo është vetëm me të dëgjuar, nuk është një marrëveshje të cilën unë kam parë, dhe kështu që preferoj i përmbahem, duke përmbledhur ose mbledhur që përmbledh, që ne nuk kemi ende një marrëveshje. Shqipëria e sotme nuk është Shqipëria e 2009-s. Natyrisht, ka një vetëm një kleç, e cila nuk nga analizat që po i bëj forcëve të ndryshëm që janë përfshirë debatin e sotëm, nuk po përmendet. Greqia me gjas do të përpiqet që të shfrytëzoj faktin që Shqipëria kërkon të çelë negociatat me Bashkimin Evropian në brenda presidencës gjermane, pra brenda vjeshtës së ashme. Pritet që në shtator të ketë një raport të Komisionit Evropian dhe pastaj do të fillojë negociata. Ndoshta Greqia e ka momentin e fundit ku do të përpiqet që të ushtrojë presionin maksimal që të arrijë marrëveshje me Shqipërinë brenda këtij 6 mujori, duke kushtëzuar atë me qendrimin e vet pro për çelën e negociatës. Për këtë arsye, mendoj që dhe është parashikuar vizita e ministrit jashtëm grek Dendias në Shqipëri. Por kjo është vetëm një pandehme imja. Shtetet brenda mundësive të përpiqen që ta optimizojnë pozicionin. Greqia do të përpiqet që ta përdorë zakonisht edhe qëllimi i negocimit të pak me Egjiptin ka një dijenin tim një memorandum i kuptimi, por është bërë një lloj negociate. Pra, nga marrëveshja me Egjiptin, nga marrëveshja me Shqipërinë, nga marrëveshja me Italinë, Greqia ka synuar që ta vendos veten në një pozitë më të favorshme negociale për ballë Turqisë. Ashtu si edhe deklarimi i kryeministrit Mitsotakis në Parlamentin grek është deklarat për konsum të brendshëm, ashtu si çka të padishëm të pjesa shqiptare, ka dhe të padishëm të pjesa greke në opinionin publik, apo në popullsinë e gjerë, duke që ka qenë deklarat për të trimëruar opinionin grek që ja shikoni, ne s'kemi frikë nga Turqit, e mbrojmë parimin e 12 miljeve e të tjera. Po, flasim pak në fund tani për
aktorët kryesor të kësaj drame që po zhvillohet, që është Greqia dhe Turqia, e gjitha po ndodh në momentin që Greqia dhe Turqia i rritën shumë tonet ndaj njëra tjetrës dhe duket se këtë herë nuk është si duhet të jetë çik më shumë sepse janë shqetësuar gjitha kancelaritë perëndimore, deri dhe presidenti Trump ka marrë telefonin për të folur me liderët e Turqisë dhe Greqisë, ka stërvitjet për bashkët ushtarake në ujrat greke ku marrin pjesë edhe luftania franceze dhe italiane dhe niveli deklaratave është rritur me kërcënime i dy vendeve nga njëri tjetrit. Është kjo një histori ku dy palët ngrenë sa më shumë zërin për të përfituar sa më shumë në një tavolin diskutimesh, apo mund tjetë një përplasje që të shkoj pastaj në ngjarje që mund dalin jashtë kontrolit? Shko, po flas tani nga Kosova, ku marveshjet eventuale që do firmosin në shpinë e parë, me parhënin edhe presidentit Trump, marveshjet ekonomike, po nëmblefsohen dhe po thonë, se po flasin për ekonomi, ma dje dhe nga opinionist, nga komentator serios. Në fund fundit, si që është e slogani i fushatës prezidenciale të prezidentit Clinton, është ekonomia idiot. Është ekonomia që vendosë. Të acarimin për cilin po flasim, në mardhënje greko-turke, në këtë përfshirë e aktorëve të mëdhenj global, luhet ekonomia, luhet gazë. Luhet, me zdeu lindor, është një zonë e pasur me gazë. Edhe kështu që kjo është arsyeja e përfshirjes. Në rreshtimin e fuqive të mëdha, pastaj ka fenomene interesante të cilat e bëjnë edhe e vështirësojnë në një farë kuptimi arritjen e marrëveshjes greko-shqiptare, sepse amerikanët ngjajnë se janë më afër turqëve. Gjermanët janë në mes, francezët janë me Greqinë. Edhe kështu këtë kuptim Shqipëria ka pak vështirë që të marrë pozicion, mirëpo bashkë për këtë pozita e Shqipërisë, siç e thash, është më e mirë e mundshme, është më e fortë e mundshme, dhe vetëm që duhet ekspertizë, duhet dituri. Nëse se kemi atë brenda burimet tona të brendshme njerëzore me profesorët shqiptarë etj., ja, pse jo, është koha që të marrim dhe ekspertë ndërkombëtar. Në atë konfliktin greko-turk nuk është thjesht dhe vetëm ekonomia, po ta thellojmë analizën, është reflektimi, me gjitha të në mardhenjet ekonomike, mardhenjet istyre të vënde, e disa padrejtësive që janë, po themi, janë institucionalizuar në konfliktin e dytë botëror, në konfliktin e parë botëror, me disë Greqisë dhe Turqisë, kur Turqia humbi luftën, ju desh pranon të i marveshjet pa drejtë, për pasoj kemi këtë konfliktin e sotëm që është pasoj e historisë, por Turqia sotme nuk është Turqia e fundit të luftës parë botërore. Kështu që kjo e bën të komplikuar, unë jam i prirur që të shoh, ashtu si shpatë ju, versionin e parë të historisë, se palët po ngrenë zërin në tillë që tulen në negociata me njëra tjetër me pozitë sa më të fortë. Negociata ku me gjazë do të përfshihen dhe aktorët fuqishëm, pse jo dhe presidenti Trump, i cili luan për turizjedhën. Në luftën e tij për turizë zgjedhur, imagjinoni dhe konflikti serbo-kosovar apo dialogu serbi-kosovar është interesant si kartë elektorale, aq më tepër konflikti greko-turk. E qartë. Zotë Nazarko, faleminderit që... Edhe unë ju faleminderoj. Faleminderit.